Zëti Qori, akuzat fakt që ka ngritur Alid Valteri janë shumë të forta, që nga pastrim parash, korupcion, fshehje të ardhurash, mos pagim taksash. Ju pyet pak më parë se kush qëndron, ose kush e do kokën e Metës. Dhe unë do thoja që pak rëndësi ka kjo, rëndësi ka një kokë që ajo e Metës, ku meriton të jetë? A meriton të jetë në Liri, në Pushtet, Burg? Unë mendoj që koka e Metës, koka e Diramës, koka e Sali Berishës, Erion Velije, këto janë gjitha koka që duhet të shkojnë në Burg. Se ne s'kemi dënim e vdekje që të kërkonim diçka si në kohën e Revolucionit Francez, por janë koka që kanë vendin në Burg. Tani shtrohet pyetja, kush do i çojë ata në Burg? Dhe pse fillohet me Ilir Metën? Këtë nuk di ta them, domethënë. Mundi të them që institucionet e drejtësisë besoj janë një test i cili mund kalohet, në cilin mund ngelin në muajt edhe në vitet në vijim. Në qofë se kjo çështje fillon me Ilir Metën dhe mbaron me Ilir Metën, atëherë kjo është një larje e sapesh brenda kartelit partiak, edhe asgjë më shumë. Në qofë se avancon, le të themi. Edhe besoj testi i avancimit të çështjes inceneratorëve është a do shkoj puna tek personazhi si Erion Velia apo Edi Rama. Ky do jetë testi vërtet i drejtësisë. Tani çdo njeri me ndërgjegje në rregull do donte që institucionet e drejtësisë të themi ta bënin punën e tyre deri në fund. Do donin bie fjalat që institucionet e drejtësisë Shqipërisë të ishin pak a shumë si drejtësia italiane fillim viteve 90. Mirë, këtu ka një lloj dallimi se drejtësia italiane fillim viteve 90 kapi demokristianët dhe socialistët parë, ata që ishin në pushtet. Kështu që këtu nisin çik nga Ilir Meta, që po them përsëri, ka vendin burg për një me një arsye. Këto pretendime mund t'i kem unë që rroj me rrogën time, jo Ilir Meta, do të Ilir Meta do të jap llogari nëse ka shkel ligjin apo nëse është ka bërë ato Allish Verisha apo jo, pra një qytetar i thjesht, një njerëz me ndërgjegje të pastër mund të thotë përse vetëm me këtë dhe jo me tjerët, po jo pala, nuk mund të thotë një hajdut, unë jam i përfaqëshëm se nuk po kapin gjithë hajdutët. Mund ta thotë po një qytetar që zhbëhet kështu pse kjo punë nuk shkon deri në fund. Hajdutët nuk mund të mbrohen duke drejtuar gishtin tek njëri tjetri. Këtë do ta them. Në Shqipërinë gjithë këtyre viteve hajdutët kishin mbrojtur. Me idenë që pse merrni vetëm me mua. Çdo i akuzuar duhet mbrohet edhe publikisht, duhet sqaroj nëse akuza që i drejtohet është ka baza apo jo.